Është një personazh goxha interesant edhe një ngjarje interesante me tregu para se me filluar emisionin se Fatonin e kum ftu në emision me Ulith të ejtën, po unë kum menu që sot është e ejtë. Kështu që dje nuk u bo, po Fatoni gjithmonë i gatshëm pavarësisht sfidave që i ka dhe çdo ditë ka performuar deri në orët e hershme të mëngjesit, pasi në New York tashmë ora është diku 9 të mëngjesit, po i gatshëm me qenë pjesë e kësaj interviste, kështu që Faton, faleminderit shumë. Lutëm, me ndë që qova, by the way, po... Të kemi zgju sot pak herët, a? E vlerësojmë. Faleminderit. Po, mirë. Faton, a ndoqëm një video pak se që shpritet e pramtja në përbot, qysh është New York o sot, këtë ditë të pramte? Adin, është që di se New York është ndryshe për e veneve tjera në Amerikë, se LA ose Chicago. New York është shumë nuk janë dim për kërë që është hanë e prentë, është nuk jonë bagi, është të flatë soj për këtë asaj pune. Në është e kanë të prentë gjdo ditë jove, sa? Po, se e kanë normal ashtu, adin, këshme të prentë me kryet jove, ta shkona me party, New York kësi ka atë sistem, ata ose party qdo ditë, ose jonë shpirë. Ose s'ka party heqë. Po, lajna së Prishtina, së është që po e ninë fort këtë pjesë, atë ka marë mali për Prishtinën. Po, po, bagi, po. Faton, e tha dhe Blendit që ndonë se ke punu deri vonë, ke i gatshëm me u lidhë në një lidhje direkte dhe me na tregu për punë që po i bën kohëve të fundit. Më tregu qysh ishte nata e mbrojtshme para se me kalu edhe me folin në përgjithësi për punën të ende. Po, me qenë sonë vetëm për muzikës jetoj, kjo është si pjesë veç që ko shumë e gjatë që mu ka po pjesë e jetës, të më thonë nuk edhe pa gjumësia është mu ka po pjesë e jetës, kështë që koncertet ndodhin ka 2-3 erë njaftë, koncertet është batë më të mdhaja, ka dhe më të vogla, kështë që janë disa e dheri vonë shkojnë dheri në kanë 2-3, disa dheri në 11, kështu që shkatë që jazz muzika, në po jazz klubë është pak më ndryshë se muzikë tjera. E kështu që mu ka po pjesë e jetës që mu forever. Tash, po një kështu rutinë nëse mundemi me qujtë, po Faton, po besoj aje që ka interesonë edhe shikuzve, me ditë është se në për tërë këto mbrojmje që i ki pëthuaj se gjdo natë performansa me kitarë, muzikë, jazz në klubet ndryshme të vendi që s'flekur, New Yorkut, a rastis ndë njerë me ndë një shqiptarë në bërë klube, apo... O, mërë që... Edhe... Këto New York mësë në ditë në mbojë shqipë, kupësh. Kupa? Një farë kohë nuk ka qenë kështutë. Ama që një 10 vjetë fundit u bo, ndështë të pak më pak, po 10 vjetë u bo shumë ka shqiptarë. Krejtë që ka përmi për Kosovës, po këthehen mu, edhe po mesin, kështu që u bo dishka e pa mundin. Ku do që përshkon, a Manhattan, a Bronx, a Brooklyn, full shqiptarë, leqi full shqiptarë, po edhe kanë qenë lokale, kështu të mira, i hoqë restorane, lokale, shqiptarë dhe kam bagi. Faton, më trego pak se që shpo shkon puna, sa po je aktiv, sa po mundësh me arrit ndështa që gjdo në atë t'jesh aktiv me punën në New York, pra me muzik, edhe t'njejtë në kohë për e shojmë që dhe në rjetës sociale shumë shpesh po publikon pjesë prej instrumentaleve të ndryshme me këngë të një hura që u botërore, mirë po, tu mëse haru edhe ata shqipen. Po duhet ka njerë se...